Medalja bronzë e Franco Burrajt në kampionatin ballkanik të sallave të mbyllura është një arritje që shkon përtej rezultatit sportiv. Pas këtij suksesi fshihet një realitet sfidues për Atletikon Shkodrane, e cila prej vitesh stërvitet pa një sallë të mbyllur, duke u përgatitur në mjedis të hapur në pistën e stadiumit Loro Boriçi. Përgjithësi Atletika Shqiptare dhe ajo Shkodrane ka vështirësi për sa i përket periudhës nënor, dhjetor, janar, shkurt, sepse zhvillojnë stërvitjet në sallë të hapur. Ndërkohë që vendet e tjera që nga nënori deri në fund marsit zhvillojnë stërvitjet në sallë të mbyllur dhe përshtaten më së miri me kushtet optimale që ofrojnë sallat e mbyllura. Kjo është një disavantazh për atletët tanë, të thosha që të stërviten në terren të hapur ku temperaturat janë të ulta, herë me shi, të ftoftë, dhe kjo është një disfavor. Në të njëjtën linjë është edhe trajneri Bruno Rotani, i cili stërvit atletin Franco Burraj. Kjo s'do të thotë se ne do të ndalemi, ne do të vazhdojmë sfidat, do të vazhdojmë punën dhe stërvitjen dhe falë këtyne ne kena rezultate shumë të mira si në ato aktivitetet kombëtare, po ashtu edhe në aktivitetet ndërkombëtare. Të dy trajnerët shprehen besim plot se Atletika Shkodrane do të vijojë të prodhojë rezultate pozitive edhe në të ardhmen, por theksojnë nevojën për investime konkrete në infrastrukturë.